Për dy dit, dhunimin që dy shohet se i ndodhi, një 71 vjeçare nga Skënderaj nuk e lajmëroi kërkund. Por këto dyshime nuk i mbajtën fshet të afërmit e të moshuarës, që të dielën e lajmëruan policinë. Këta me njëherë filluan të hetojnë rastin, por nuk arritën të gjejnë të dyshuarin. Sipas prokurorisë themelore të Mitrovicës, të cilët po merren me rastin, personi i cili dyshohet se dhunoi të moshuarën nuk është identifikuar ende. Derisa, sipas informacioneve të televizionit, kjo po ndodh për shkak që viktima nuk ka arritur të jap asnjë tipar identifikues të dyshuarit. Megjithatë, organet e rendit e kanë veç një dyshim për keqbërsin. Viktima është e moshës 71 vjeçare, ndërka që dyshuari për këtë rast tani për tani është i panjohur. Dyshohet se është i moshës së re. Jemi në trajtim të rastit dhe për shkak të hetimeve nuk mund të japim më shumë detaje. Viktima pas deklarimit në polici është dërguar për ekzaminim mjekësor. E për asistim në këtë rast nuk u thirr fare qendra për punë sociale e Skënderaj. Kështu të paktën i deklaroi televizionit drejtori i këtij institucioni Halim Gecaj.